Eyaspi Shenteris, Eyaspirtietes, Eyaspirti Paces, Eyatimbine, Eyaspirti Shenteris. Eia spirti etes, eia spirti paces, eia timbine, spirti scientiati, dice iedrita, nandricio menierese, te lavdis celore, eia spirti scenteris, eia spirti etes, eia spirti paces, eia timbine. Vula e scelbimit, tiburimi ietes, plagto nasceroi, na per trine zemer, eia spirti scenteris, eia spirti ietes, eia spirti paces, eia timbine. Spirti gesimi, canga ecisces, tie hona eserit, te spirti scenteris. Eia spirti paces, eia spirti etes, eia timbine, dasurine ati, baice taniohim, e futurene Christit, ti per ne svuloie, eia spirti scenteris, eia spirti etes, eia spirti paces, eia timbine, tiesiar crius, fruma eietes, tiebent lavdisce, crucine Christi, eia spirti scenteris, eia spirti ietes, eia spirti paces, eia timbine, spirito di santità, spirito di vita, spirito di pace, scendi su di noi. Shumë të dashur vëllezër motra, gjithmonë i jetës, motër Rozana, ju përshëndes të gjithëve personalisht një nga një. Mirë se keni ardhur në këtë transmetim. Jemi në vigjilje të rëshajve dhe e falenderojmë Zotin për këtë natë madhe, për këtë natë ku përjetojmë zbrazjen, misterin e zbrazjes së Shpirtit Shenjtë, dikimin e shpirtit shenjt mbi njerëzit. Përdoret fjala vjetër dikimin, do me thënë zbrazjen, ose edhe ndikimin, shpirti shenjt ndikon, do me thënë veprën në ne.
Mirë se keni ardhur në këtë transmetim, ne po lutim rozarin e shenjtë me mistrinë e gëzimit. Por me të vërtetë dëshiroj me kërku shpirtin e shenjtë sonte nëpërmjet Marisë. Kjo nënë e mrekullueshme, Maria është tempull i shpirtit të shenjtë. Pak nga pak kena me kuptu se Maria ka një rol të jashtëzakonshëm në jetën tonë. Sikur se një ditë na ka prunë Krishtin, sikur se kjo na ka prunë tokë Krishtin. E Krishti s'ka ardhur tek ne pa Marinë, ka ardhur nëpërmjet Marisë. E ne do të shkojmë te Krishti të gjithë nëpërmjet Marisë. Ne marrim shpirtin shenjtë nëpërmjet Marisë. Atëherë po venën praninë e Zotit. E ndërsa kërkojmë ndërmjetësinë e kësaj nane qiellore në këtë rozare, të lutna me gjithë zemër, të lutna sa kësaj nane qiellore që të zbrazet me bollëk sot, të lutet për ne, të ndërmjetësoj për ne, që të zbrazet me bollëk shpirti i shenjtë në ne dhe në familjet tona, e të marrim shërim prej traumave, prej plagëve të vjetra, prej plagëve të ndryshme të brendshme, prej kujtimeve negative. Në mënyrë që të jena njerëz të aftë që të përgjigjena me shërim, t'i kërkojmë shpirtit shenjtë sonte që t'na jap aftësi me fol me shërim. Sa shkatrime i bojnë njerëzit vetëm për një fjalë, për një mënyrë të folurit, mendojnë se janë të bë mirë, por flasin pa shërim, pa shpirtin shenjtë, pa dashurinë e shpirtit shenjtë. Atëherë ti kërkojmë sonte që shpirti i shenjtë të zbrazet në mendjet tona, në jetët tona, e të mbushena me dritë e me liri shpirtërore e me atë gëzim qiellor që e kanë bitë e Zotit. Po fillojmë në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit shenjtë. Amen. O Shpirt shenjtë, dhe zbrit mbi ne, e prej qielit derdh mbi ne, Reze tua plot me dritë, eja o atë për nevojtar, eja ti në dhënë ti bujar, eja ti që mëra si mik vjen, të lodhurit në jetë rishta sforcon, në mund e djerës ti e pushim, në vape luft ti e freskim, lotët ti terë zemrat ngushëlon, dritë hynore plot shenjë të ri, Na i shndrit mendjet në dashuri, ndize flakën ty shpreson, ku sjeti gjithë shka dështon, në natyrë të njeriu gjës që ndron, që tjetë shenjtë e si ti don. Njollat hiq dëngat pastro, në shpirtrat tan hire të rigo, varret e mëkatit na i shëro, qka është e brisht kënd shëmlako, Çka është e ftohtë me flak rretho, çka është e shtrembër ëmbël drejto. Na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtatë dhanti që aq dëshirojmë, mundin ton ti na e shpërble, në mëkat të vdesim ti mos na lër, bëj me ty në amshim të gëzojmë. Amen. Aleluja. Besoj në hyjnë, atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin, Zotin ton, i cili u zumë për virtyt të shpirtit shenjtë, u lindë prej virgjërës Mari, pësoj mundimet, nën poncin Pilat, u vunë kryq, vdiqë u varros, zbriti në ferë, Të tretën ditë unë gjallë së vdekurit, unë gjitë në qjellë, rrinë të djathë të hyjtë, ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët të vdekurit, besoj në shpirtin shenjtë, kishën e shenjtë katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote,
U bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, ne i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë. Mi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na shtojë fenë. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari nona hy, lutu për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na forcojë shpresën. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari nona hy, lutu për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na përsos dashurinë. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari nona hy, lutu për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashmë për gjithmonë e jetës. Amen. Shof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar, nëna e hyjt. E zonë pa mëkat të rrjellshëm. O Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë, prorët tanë hyjnor. Në ndihmoni, në drejtoni. Amen. Nëna Jeruzalemit të ri, Lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, Lutu për ne. mbretëresha e paqes, Lutu për ne dhe botën mbar. shën Jozefi, Lutu për ne dhe familjet tona. shenjtërit Pietri e Pali Apostoj, Luftuni për ne dhe kthimin e gjithë mëkatarëve. shën Mikaeli, shën Gabrieli e shën Rafaeli Kryengjëj, Luftuni për ne dhe gjithë të moshuarit. dërgo Zot. Apo të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, Besojmë plotësisht në ty. në misterin e parë të gëzimit të mendojmë Zojën e bekuar që çe përshëndetur prej engjëllit Gabriel. Nel primo mistero gaudioso si contempla l'annunciazione della Beata Vergine Maria. Invochiamo questa sera lo Spirito Santo su di noi perché siamo nella vigilia della Pentecoste e tutta l'umanità invoca, tutti i fedeli in questa notte invocano lo Spirito Santo. Ta thrasim Amen. shpirtin shenjt në këtë mbrëmje, sepse të gjithë njerëzit, të gjithë besimtarët në këtë mbrëmje e thrasin shpirtin shenjt me ardhmë mbi kishën, mbi mbar njerëzimin. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tonë, e mos na lënë të vijmë të mëmë, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari nona hy, lutu për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari nona hy, lutu për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son. Amen.
Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shajtja Marina në hy, lutu për ne më katarët, tashën fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shajtja Marina në hy, lutu për ne më katarët, tashën fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shajtja Marina në hy, lutu për ne më katarët, tashën fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shajtja Marina në hy, lutu për ne më katarët, tashën fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shajtja Marina në hy, lutu për ne më katarët, tashën fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shajtja Marina në hy, lutu për ne më katarët, tashën fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shajtja Marina në hy, lutu për ne më katarët, tashën fil të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shajtja Marina në hy, lutu për ne më katarët, tashën fil të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Shof lavdëruar, nderuar, zoja e bekuar nëna e hyt. E zonë pa më katër jelëshëm. O Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë e prorët tanë hyjnor, Në ndihmoni e na drejtoni. Amen. nëna Jeruzalemit të ri, Lutu për ne. zoja e këshillit të mirë, Lutu për ne. mbretëresha e paqes, Lutu për ne dhe botën mbar. shën Jozefi, Lutu për ne dhe familjet tona. shenjtërit Pietri dhe pali apostoj, Lutuni për ne dhe gjithë të smurët. shën Mikaeli, shën Gabrieli, shën Rafaeli, kryengjëj, Lutuni për ne dhe rini në botën mbar. dërgo Zot, Apostët e shenjtë në kishën tamë. o provani hyjnore, Besojmë plotësisht në ty. në misterin e dytë të gëzimit të mendojmë zojën e bekuar që shkon të takohet me shenjtën Elizabeth. Nel secondo mistero gaudioso si contempla la beata Vergine Maria che va incontro a Santa Elisabetta. Atyn, që je në qiell, u shenjtëroft emriyt, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lën bijem dhonem, por na liror nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë,
Dei bequar frutti barco tandiesosi. Shentia Marina Nazi, luto per neme catare, tashen fil te vecchia son, amen. Te falimi Marie, hire plote, zote me tu, e bequar iembite githa grat, dei bequar frutti barco tandiesosi. Shentia Marina Nazi, luto per neme catare, tashen fil te vecchia son, amen. Te falemi Marie, hire plote, zote me ty, e bequar iembite gjitha grat, dhe i bequar fryti barko të ndjezësi. Shëjtja Marina Nahy, lutu për ne me katare, ta shënë fil të vdikje son, amen. Te falemi Marie, hire plote, zote me ty, e bequar iembite gjitha grat, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shëjtja Marina Nahy, lutu për ne me katare, ta shënë fil të vdikje son, amen. Te falemi Mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shëjtja Marina Nahy, lutu për ne me katare, ta shënë fil të vdekje son, amen. Te falemi Mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shëjtja Marina Nahy, lutu për ne me katare, ta shënë fil të vdekje son, amen. Te falemi Mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shëjtja Marina Nahir, lutu për ne me katare, ta shënë fil të vdekje son, amen. Te falemi Mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shëjtja Marina Nahir, lutu për ne me katare, ta shënë fil të vdekje son, amen. Te falemi Mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shëjtja Marina Nahy, lutu për ne me katare, ta shënë fil të vdekje son, amen. Te falemi Mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shëjtja Marina Nahy, lutu për ne me katare, ta shënë fil të vdekje son, amen. Lavdiati te birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Shof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar, nëna e hyjt. E zonë pa më këtë rjelëshem. O Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë prorë tan hyjnor. Në ndihmoni e në drejtoni, amen. Nëna Jeruzalemit të ri, Lutu për ne. zoja e këshillit të mirë, Lutu për ne. mbretëresha e paqes, Lutu për ne dhe botën mbar. Shën Jozefi, Lutu për ne dhe familjet tona. shenjtërit Pietri dhe pali apostoj, Luftoni për ne, thënien e mëkatarëve. shën Mikaeli, shën Gabrieli e shën Rafaeli kryengjëj, Luftoni për ne dhe gjithë të smurët. dërgo Zot. Apostë të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, Besojmë plotësisht në ty. në misterin e tretë të gëzimit të mendojmë Jezu Krishtin, që lind prej Virgjëreshës Mari në Betlehem. Nel terzo mistero gaudioso si contempla la nascita di Gesù Cristo dalla Vergine Maria nella grotta di Betlemme.
Sa mrekulli vëllezër e motra, Jezu Krishti që është biri i Zotit, është dënjuar me lindë për ne në shpellën e Betlehemit. Edhe ka lindë prej Virgjërës Mari, prej një gruaje që e kishte zgjedhë Zoti në Nazaret, në një fshat të varfër, të panjohtëm të asaj kohe. Dëshiroj me të vërtet me kërku ndërmjetësinë e Zojës sonte, kësaj zoje që na ka sjell Krishtin, por që ka fuqinë nga Zoti me ndërmjetësu edhe për ne, për zbrazjen e shpirtit shenjt. Letë ndërmjetësoj sonte për të gjithë ne, për mbar kishën e për mbar njerëzimin. A ty ynë që je në qiell, u shenjtë roftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos na lënë bijëm të nëmë, por në liron nga i kesi, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëjtja Marina Nahi, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëjtja Marina Nahi, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëjtja Marina Nahi, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut. Ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëjtja Marina Nahi, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezus. Tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëjtja Marina Nahi, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëjtja Marina Nahi, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëjtja Marina Nahi, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëjtja Marina Nahi, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka thënë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar, nëna e hyjt. E zonë pa më këtë rjelëshëm. O Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë e prorët tanë hyjnor. Na ndihmoni e na drejtoni, amen. Nëna Jeruzalemit të ri,
Lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, Lutu për ne. mbretëresha e paqes, Lutu për ne dhe botën mbarë. shën Jozefi, Lutu për ne dhe familjet tona. shenjtërit Pietri dhe Pali Apostoj, Lutuni për ne dhe gjithë të smurët. shën Mikaeli, shën Gabrieli e shën Rafaeli Kryengjëj, Lutuni për ne dhe gjithë të moshuarit. dërgo Zot. Arkos të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, Besojmë plotësisht në ty. në misterin e katërt të gëzimit të mendojmë Jezusin e dërguar dhe të kushtuar në tempullin e Jeruzalemit. Nel quarto mistero gaudioso si contempla Gesù che viene dedicato nel Tempio di Gerusalemme. Dëshiroj me falendru Zotin shumë, sepse shoh sa pjesëmarrje ka në transmetim, në të gjitha rrjetet, dhe është një bekim i jashtëzakonshëm. Dëshiroj me falendru Zotin sepse e ndjej në zemër se sa hir është duke u transmituar, është duke qarkullu në mesin tonë, sa hir i Zotit. Nëse unë do ta kisha lutë sonë të rozarën vetëm, do të isha një. Tani, bashkë me ju jemi rreth 150 vetë në të gjitha rrjetet sociale. Pra ndaj është një hir i madhë, jena një familje e madhe që me të vërtet japim lavdi Zotit, një popull që jep lavdi Zotit. Du me përshëndet edhe zana Bakaj. Ati ynë që je në qiell, u shenjtër oft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, mos na lënë bijem tonem, por na liro nga e keqja, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndë Jezusi. Shëjtja Marina në ahim, lutu për ne më katarët, tashëm fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndë Jezusi. Shëjtja Marina në ahim, lutu për ne më katarët, tashëm fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndë Jezusi. Shëjtja Marino në ahy, lutu për ne me katarët, tashën fillë dhe vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndë Jezusi. Shajtja Marino në hy, lutu për ne me katarët, tashën fillë të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndë Jezusi. Shajtja Marino në hy, lutu për ne me katarët, tashën fillë të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndë Jezusi. Shëntja Marino në hy, lutu për ne me katarët, tashën fillë të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndë Jezusi. Shëjtja Marino në hy, lutu për ne me katarët, tashën fillë të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty,
e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marino na hyt, lutu për ne mëkatarët, tashën fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marino na hyt, lutu për ne mëkatarët, tashën fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marino na hyt, lutu për ne mëkatarët, tashën fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Shof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar, nëna e hyt. E zonë pa më katër gjithshëm. O Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë, se prorët tanë hynorë. Na ndihmoni, na drejtoni. Amen. Nëna Jeruzalemit të ri, Lutu për ne. zoja e këshillit të mirë, Lutu për ne. mbretëresha e paqes, Lutu për ne dhe botën mbar. Shën Jozefi, Lutu për ne dhe familjet tona. shenjtërit Pietri dhe Pali Apostoj, Lutuni për ne dhe gjithë të moshuarit. shën Mikaeli, shën Gabrieli e shën Rafaeli Kryengjëj, Lutuni për ne dhe rinin e botën mbar. dërgo Zot. Apo së të shenjë në kishën tame. O provani hyjnore, Besojmë plotësisht në ty. vlezre motra, do me bën këtë moment një lutje, që është lutje për dëbimin e djallit, që të Amen. tanë të pranishmit të shiojnë këtë lutje sonë të tjenë të lirë nga influencat e djallit, që gjdoj pranishëm që është në këtë lutje të marë shërim, e të shioni sa i mirë është Zoti. O e papërlyera e shpirtit shenjtë, për fuqin që ati jam shuar të ka dhenë, mbi engjëjt dhe kryengjëjt, na dërgo turma engjësh, më në krye shën Mikaelin kryengjëll, që të na lirojnë nga i keqi e të na shërojnë. Amen. O shën Mikael kryengjëll, na mbro në betejë dhe bëhu mbrojtja jonë kundër ligësive dhe kurtheve të djallit, po të lutemi me përvojtëri që hyj ta ushtroj pushtetin e vet mbi të, e ti o princi ushtrive qiellore, me fuqinë e hyjt, hidhe në ferë Satanin dhe të gjithë shpirtrat djallëzor që sillen nëpër botë për të dëmtuar shpirtrat e njerëzve. Amen. Në misterin e pesë të gëzimit të mendojmë Jezusin që që e gjetur të tretën ditë në tempullin e Jeruzalemit. Nel quinto mistero gaudioso si contempla il ritrovamento di Gesù in mezzo ai dottori della legge. Dëshiroj t'ju tregoj një eksperiencë bukur. Dikush më ka shkruajt sot nga larg, nuk ka rëndësi se kush. Më ka shkruajt me kuptimin personi është i rëndësishëm, por s'ka rëndësi me tregu emrin. Më ka dërguar një fotografi ku më ndjek nga YouTube, nga televizori, merr pjesë në kurorzën e Mëshirës Hyjnore dhe në Rozare. E më ka shkruajt ti trurit Zotit se Mikelon në kry mend te kres. Mikelon mend në kry, më ka thënë. Do me thënë, unë e falenderoj Zotin për këtë hir që ka vepruar në këtë person,
përse ju thash këtë dëshmi, mi ke lanë mend në kry, tha. Po ju tregoj këtë dëshmi sepse kam dëshirë t'ju kujtoj që nga një herë, kur ndoshta nuk ju zënë gjumi, mundeni me hap një video të lutjeve që kam hedhë në YouTube, e ndoshta mund t'jenë një qetësi për shpirtin tuj, mund t'jenë një dritë në momentet e vështira. Prandaj përdorni ato video që kam hedhë në YouTube në disa momente kur jeni vetëm ose mbrëmjesh përpara se me fjetë, nëse dëshironi, nëse shikoni se mund t'jenë ushqim për shpirtin tuj. E dëshirojmë, po lutemi në këtë vjetëshe që të gjithë të rritë e njerëzit e familjarët që ne njohim ti përdorin rrjetet sociale për me i dhënë lavdi Zotit. Ti përdorin të gjitha rrjetet sociale për me u zhvillu hiri Zotit gjithnjë e ma shumë në për zemra, në për familje. Ati hynë që jenë qilë, shejt nuk joft e mnyt, artë mret një ajote, u baft vullnes ajote, si në qilë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përdishme në jetë në vesot, Mina ne fajtëm kate tona si njëmna, Fajtor tanë më smalën më rone keq, Po largona për gjithë keq ashtu kjo. Fale Mari, hire plote zoti me ty bekuarje, Mbi gjithë gratë bekuar fryti barku të ndje Jezus. Shenjtja Marino, natën e Zot, lutu për njëm ka thënur, ta qënë fjo të vdikje son ashtu kjo. Fale Mari, hire plote zoti me ty bekuar jem, bi gjithë gratë bekuar fryti barku të ndje Jezus. Shëjtja Marino, natën e Zot, lutu për njëm ka thënur, ta qënë fjo të vdikje son ashtu kjo. Fale Mari, hire plote zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barku të ndje Jezus. Shëjtja Marino, natën e Zot, lutu për njëm ka thënur, ta qënë fjo të vdikje son ashtu kjo. Fale Mari, hire plote zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barku të ndje Jezus. Shëjtja Marino, natën e Zot, lutu për njëm ka thënur, ta qënë fjo të vdikje son ashtu kjo. Fale Mari, hire plote zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barku të ndje Jezus. Shëjtja Marino, natën e Zot, lutu për njëm ka thënur, ta qënë fjo të vdikje son ashtu kjo. Fale Mari, hire plote zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barku të ndje Jezus. Shëjtja Marino, natën e Zot, lutu për njëm ka thënur, ta qënë fjo të vdikje son ashtu kjo. Fale Mari, hire plote zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barku të ndje Jezus. Shëjtja Marino, natën e Zot, lutu për njëm ka thënur,
Dashën t'il të vdekjes o në ashtë të kjo. Fale Marie, plote Zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut tënd Jezus. Shëhetja Marie, natën e Zot, lutu për ne mëkat nur, tashën fill të vdekjes o në ashtu kjo. Fale Marie, plote Zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut tënd Jezus. Shëhetja Marie, natën e Zot, lutu për ne mëkat nur, tashën fill të vdekjes o në ashtu kjo. Fale Marie, plote Zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut tënd Jezus. Shëhetja Marie, natën e Zot, lutu për ne mëkat nur, tashën fill të vdekjes o në ashtu kjo. Kjo flumniatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë e para, tashë për gjithmonë e jetës ashtu kjo. Kjo flëvdue e nderue, zoja e beku me nanajten e Zotë. E zonon e pëmkatori gjenan. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qilë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren të ndë. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë e prorët tanë hyjnorë, në ndimoni, në drejtoni, amen. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Mbretëresha e paqes, lutu për ne dhe botën mbar. Shën Jozefi, lutu për ne dhe familje tona. Shenjtrit Pietri dhe pali apostoj, lutuni për ne dhe kthimin e gjithë mëkatarëve. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli e Shën Rafaeli kryengjëj. Lutuni për ne dhe rinin e botën mbarë. Dërgo Zot. Apostujt e shenjtë në kishën tale. O provani hyjnore. Besojmë plotësisht në ty. Të falim mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta ëmbëlsimi e shpresa jon, të falemi ty të thërasim, ne të shkretët, bite evës, që po fshajmë, po gjëmojmë, e po qajmë në këtë shekull plot me lot, dhe pra pajtorja jon, ata sy të më shirëshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin të bekuarin, frytin e barkut tëndë, pas kësaj shkretie na e kalzo, o e dhimshmja, o e buta, o e ëmbla, Virgjëra Mari, amen. Një ati ynë të falimi Mari dhe lavdi atit, në ndërë të trinisë së shenjtë, si pas njetit të shenjtit atë papë dhe për nevojat e kishës. Ati ynë që e në qilë, u shenjtë të roftë e mërjëtë, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiel ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme në jepësa, në i falë faje tona, si falë në i fajtore tonë, e mos në lënë bjën të nëmë, por në liron nga i gjesi amë. Të falëmi Mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shëjtja Marino në ahit, lutu për ne me katare, tashën fill të vdekje son, amen.
Lev di atit e birit e shpirtit shenj. Si ka qenë në fillim, ashtu tashmë për gjithmonë jetës. Amen. Lutu për ne u shenjtja nëna e hyjt. Të bëhemi të dej për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, o hyjt gjithë pushtetshëm dhe jamshuar, që në ndikimin e shpirtit shenjt, e përgatite trupin dhe shpirtin e Virgjërës Marie, që të bëhet banesë e denjë e birit tëndë, bëj që ajo të cilën me gëzim po e përkujtojmë, me ndërmjetësimin e vetë të mëshirshëm, të na shpëtoj prej të këqijave të tanishme dhe nga vdekja e jamshuar, në për të njëjtin Krisht, Zotin tonë. Amen. Na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqe, e na përcjellët në jetën e pasosur. Amen. Le ta bekojmë Zotin. Falenderoj ty. Falenderoj pyet. Më ndriçot jo Jezus me shpirtin tënd. Më ndriçot jo Jezus me shpirtin tënd. Më ndriçot jo Jezus me shpirtin tënd. Më ndriço më shenjtro, o Zot, e lër mua të ndjej zjarin e dashuris këtu në zemrën time, o Zot, e lër mua të ndjej zjarin e dashuris këtu në zemrën time, o Zot. Më pastro ti, o Jezus, me shpirtin tënd. Më pastro ti, o Jezus, me shpirtin tënd. Më pastro ti, o Jezus, me shpirtin tënd. Më pastro, më shenjtro, o Zot. E lër mua të ndjej zjarin e dashuris këtu në zemrën time, o Zot. E lër mua të ndjej zjarin e dashuris këtu në zemrën time, o Zot. Të dashur vëllezër e motra, kemi lutur rozarin e shenjtë në këtë vigjilje të rshajve. Unë dëshiroj të falenderoj Zotin për pjesëmarrjen e secilit për jush. Uroj nga zemra që të mbusheni plot e për plot me shpirtin shenjtë e me dhuratat e tij. Falenderoj motër Rozanin edhe Kristianin që ishin të pranishëm në transmetim. E falenderoj Zotin që jeni kaq të shumë çdo mbrëmje, sidomos në këtë natë. Unë kam nevojë që të dal sepse kam angazhime të tjera në këtë vigjilje të rshajve dhe du mi uru çdo të mirë në Zotin Jezus. E sidomos do të dëshiroj mi uru që të keni një prekje të shpirtit shenjt në këtë mbrëmje, sepse aty ku është shpirti shenjt, shpirti Zotit, është liria e vërtetë. Më duket Kristiani dën me ban një përshëndetje edhe motë Rozana, edhe po shkëputemi masit përshëndesin Kristiani e Rozana. Motë Rozana, kemi një fjallë që me thonë? Jo, vla, e thonëtën këtë natë i urej, i lutëm Krishtit, me shpirtin, me thrymin e ti të shenjë, që këtë grup e ty në kry, që shpirti shenjë të mbroj, e të adhe Amen, mbrojtje, amen, Zot Jezus, e shpirti Zotit dhe prap. lërgoj gjithë të korba, që futën këtu, nuk u pëlqen urata jonë, nuk i kuptojnë lutjet tona, që në qofë se janë shpirt radiozorë, si e kesi i përdorë, në emjit lumit i Zot Kresht, largohe një herë për gjithmonë, e Amen, me Zot qofë në ti Jezus. të shenjë, të jesh i mbrojtën ti e gjithë ne, e Amen. familje tona, Amen, e Zot kush Jezus. beson e tret emrin e të lumit i Zot Kresht. Kjo të beku Zotin, me të vërtet. Në pranim,
Emrin tante shei e adoroi ne pranim tande tambelozot emrin tante shei e adoroi kam mbrojtje në emër të Jezusit vlezër e motra në kryqin e Krishtit kam mbrojtje Emrin tënd, Jezus, emrin që është mbi çdo emër. Emrin tënd, Jezus, emrin që është mbi çdo emër. Alla dolce. Presenza tua, Signore, il nome tuo santo adoriamo. Alla dolce presenza tua, Signore, il nome tuo santo adoriamo. Il tuo nome, Gesù, il nome che pari non ha. Il tuo nome, Gesù, il nome che pari non ha. Not shade, vlezër e motra, e paqi, si kur se tha motër Rozana, paqi mbrojtjen e Krishtit, mbrojtjen e gjakut Krishtit, fuqin e shpirtit të Krishtit, në jetët tuaja dhe në familje tuja. Gëzuar të dielën e rshajve, të gjithve. Amen. Gëzuar festën e shpirtit shenjt, vlezër e motra. E ti Amen. themi, të themi të gjithë së bashku, mirë se Ju erdhe përshëndes shpirti o, shenjt. faleminderit shumë bla, Nikolin. Po, Krishti të rujt, vla. Gëzuar të gjithë dhe shpirti shenjt. Po, një gjë është Shpirti mirë. shenjt. Su zbrazë një gjithë e shumë. Amen, o Zotë Jezus, amen, amen. E ti thojmë sonte, nesër, për çdo ditë, mirë se erdhe shpirti shenjt, mirë se erdhe në jetën teme, mirë se erdhe në familjen teme. Krishti i rujt, vlezë, mirë se erdhe në kish shpirti shenjt, mirë se erdhe me ri për tri faqen e mbar dheut. Merë një shërim sonte, shërim në zemër, shërim në trup, me fuqin e shpirti shenjt, shërim në mendje të gjithë. Natën e mirë, vlezër e motra, natën e mirë. Amen.